Përshëndetje njerëz, përsëri jena këtu me një video të radhës, ama këtë herë jena te kanali i Hamza Maps TV. Jena këtu me Sugjën. Sugja! Urt, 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 urt. Mos kallxoni, ama këtë video jena t'ja bo Hamzës prap një surprizë. E çka o surpriza? Ja kena qu të shtëpia, Hamza vet ka me ju kallxu juve. Kështu në videon deri në fund. Ej, jo, kjo zonë, surpriza e Aleudinit për Hamza Maps TV-n është. Ej, jo, kjo zonë, tash kam me kallxu ma shumë për këtë bishën që më ka bu dhurat Alaudin Mustafa, mirë po fatkeqësisht kena mor pamje, s'kena incizu reagimin tem, sikur te vlogu me kamerë, surprizën me kamerë. Ky kompjuter ka performancat, procesorin e ka AMD Ryzen 7, kartelën grafike e ka 2060 edhe 16 GB RAM ose 16 GB RAM. Kështu që na jetojna faleminderit shumë. Kena me këshyr qysh po shkon montazha, qysh po shkon live streami dhe kena me pru shumë video të forta për juve, edhe shumë live streama të forta për juve. Çdo natë ora 23:10 jena live, hajde në me na ndjek. Kështu që shihoni skena tjera. E, jo, kema thonë vëllai, jena rikthy me një vlog të ri, edhe jam të shku në studio, do të meditu në sen, uha, edhe me incizu. Kështu që më thonë vëllai, nëse janë të pëlqy videot tona, videot e mia, të Alaudinit Sugjës, atëherë do të me bo like. E jo, kema thonë vëllai, që ato dhe në videon e sotshme është Alaudin Mustafa Faz. Shumë faleminderit që ke gjithë kohën dhe mundësinë me komentu i parë. Nëse do të mu zgjidh që ato videon tjetër, komentu i parë të që kjo video, edhe unë super vlog, vetë se e pa të intron. Hajde, let's go, shihoni vlogin. Shkojmë, më super shumë go. E jo, okej, kena orë të në studio, edhe jena une. Sugja! Tash kena me këshirë me gjithu ose me editu në sen, edhe qështu që futani like vlogit edhe shkoj. E jemi live! Çdo natë ora 8:30, hajde ne me na ndjek. E jo, kema family, dje s'kena incizu kur gjo, edhe sot jena këtu të ke incizu një sken. Veç pak, e kena këtë kanonin këtu, mirë po s'ka memory card. Du të me shku tash me ja blej një SD card, edhe me këshyrë tana me bu video me këto, vloga, video challenge aty li fare. Kështu që nëse janë të më pëlqy vlogat e qëtu, mundësisht me kliku like-in edhe subscribe-in, edhe. Me sen fort. Do shumë e blej. Ti kemi një të shtëpia. Ha ha ha. Hajde shkoj. E jo, kema pësa më leo. Mrena më shpes. S'kom në qëtësu shumë për udhë, se edhe kena blej harq, edhe kena shku me morë memory kartën. E mora memory kartën, që ku e kena kanonin. Tash e tutje, inshallah, kena me i bo videot prej të qëky aparatit qëtu, me uvezin e me ekipën, inshallah. Kështu që ta shumë se qysh kanë me dalë, besoj që kanë me dalë video të flaka. E, jo, mirë më ngjesi, ketë më mësa më lej. Jam që herë do të me incizu një video reklam edhe me hije me editu. Kështu që shkojna. Që më mësa më lej, kjo që si formati do të më incizu, ring lightin që tu, gjithë shka gati veç me shku edhe me incizu. E, jo, kjo më mësa më lej, tash do të me shku në studio te ekipa edhe me incizu. Hajde shkojmë. E jo, kema pësën dhe jena këtu edhe Sugja na u ka nervozu diçka se është lujtë i futboll, hajde fitu, hajde hu. Jam tu fitu. 1-0 Kingi, hajde gol, hajde gol, hajde gol. Ajo, të me mbrojtje, kush, ha, gjiti janë. Edhe pak kina mja nis me incizu. Kështu që është një challenge shumë i fort me këto shëplauka kështu që bëni like, bëni like, bëni like. Bo më gati edhe shkojna në incizime ose xhirime. Okej, gati kanoni, gati tripodi, veç më janis me incizu, që tash, opa, veç pak jena me këti kështu edhe, që ko sugja, që ko sugja, që qështu ma fort del. Sugja, ha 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 ha. Sugja, live TikTok. Ka i në studio. Kuku. Po, u kënaq ka një. E, shku në studio në të vërtet. Wow! Ha? E, ok, më thamë dhe këshilla lajshrimin, tash jam rrugës për ka shpia. Ja pas ka nis Bigi. Big Brother. Hajde shkojmë ka shpia. And I'm going. Bye bye. E, gjegi live stream. Okej, jam të tegat edhe Hamza këtu tu ushtru. Që pak që shikshëm të. Edhe të kryna ushtrimet, të në ma vonë me shku në studio, po një gjithë dhe s'kena tjera, dhe sot del video e re, me Sugjën ku kena lyt me atë dorën elastike, ku kena fitu pare, po një të në kohë kena hup, dikush ka hup pare aty, ama kush ma mirë këshën në video. Hajde shkojmë. Ai momenti, kur qosh pi gjumi, edhe thojnë me shku në market me ble harq. Uha. Ka me bo. Do të me shku se më përzan pi shpije, mos. Ok, dhe qëto like, subscribe, edhe ta shohim nështë ma vonë do të me shku dje. Pra, në fakt, kem studio, nështë ma vonë do të me shku apet në studio. Kështu që, na mos të humi shumë kohë, na do të me vazhdue. Apo, që një javë të roshi, pas ka morë molli me po dill me si kuku. E hajde ta shijojna për këtë pomi, këtë nxehtësi të dillit, dhe pse është pak me dhau. U kry edhe pazarllëk i mëngjesit, i sabahit. Tash vija ka shpia, a, u vrantua vaja. A pet shi që jam të e bo. A thash shi, a shi. Pa, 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 pa. Unë jam afru si aja maca me mur mishin të ngjere. E jo, kema pësa më lesh, shpresoj që jam të po, edhe jam të shku për në studio. Edhe tash ta shumë, a kena me nëqëzu diçka aty ajo, a do të me editu diçka, e qështu. Hajde vazhdojna. Ku jemi në nëse? A të që qipsi? Ajo kikiriki? Ta koncentru njeri të lujtë Sony. Një ma gjaka kikiriki e? A, kum nalë një shpare. E, në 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 Uuu, për pak. A gjeka? A, po. Gjeka? O, kjo më tha ullevi se e banë në qallaj për ta valka edhe ta ka tërplu të deve. Po, si do që të jetë, që në për ti se janë të bo podcast edhe unë jam të editu. Kështu që si do që të jetë, kena kalu mirë. Si të publikohet kjo video, do të thotë që jena gjallë, shnosh e rahat. Kështu që vazhdoj. Ej, okej, sot është ditë e re. Uvezi është këtu te kompjuteri. Kompjuteri? Te kompjuteri ri tu e instalu Free Fire për arsye se na duhet për me bo live stream, super live stream, super ruma për juve. Edhe ju jeni pro playera, kështu që çdo natë atë të gjithë jena live, hajde ne me na ndjek. Edhe yes, kena se shka me fol ma shumë, që to, kena me lujt, kena me knaq. Ha? Normal. Hajde vazhdojmë. Oj, si shkoj ka? Shka dush me thonë? Falem. Kujna? Faleminderit Alko. E, s'ja doj ka headshotit valla. E, që të hupe, pa pas. U, të bos be! A, va, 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 va. E, jo, kemo thonë le që edhe u vejzë është aty. Edhe jena të inqizu një challenge. Kështu që hajde të vazhdojnë atë inqizojnë. Po, kemo thonë le jam të hangër buk. Të një copë buk. Pak mish. Edhe kompira me sos. Edhe qoj, që kem të lu kotolin. Këtë kombinim e ban veç Hamza Abs TV. Hajde vazhdojmë. Një njeri, Te unë vëlla deri në fund kështu. Një njeri ve që s'mujti me jam shel gojën ve këtinave. Gojën me A sos. durve njave, njave në daleve i por. Nave në njave në E jo, kema thonë le, jam këtu në shtëpi edhe jam tu editu diçka prej te kompjuteri i ri, prej te PC e re, edhe që PC e re këtu, që tu editu diçka, asnjëherë montazha s'm ka shku që ka që mirë. Alhamdulillah prej Zotit, e, edhe. Tash vazhdojna me pru video sa më të mira. Kështu që bëne like qët vlog edhe subscribe channelin që mos me ju humb as një video. Sahati 1:15, Hamza Mops TV, sa e kryti një montazh. Edhe kena Uvesin të flejt. Ej, Uves, Uves. E ke telefonin. Ja, s'te ke ngrije. Okej, si të që si të vazhdoj. E jo, kema pëthamë vëllai, sa e kryta edhe editimin e vlogit që ju vetë sa e pot. Kështu që kush që ka këshirë vlogin deri në fund, ju kisha lut me komentu poshtë e kum këshirë deri në fund. Hajde, ta shohim sa prej juve i këshirni videot ose vlogat deri në fund. Kështu që faleminderit që e këshirë videon deri në fund. Mos harro me bo like, share, subscribe edhe shihemi në videon tjetër. Peace out.